Oh, Pasha shpirtin e nanës. Çka tash? Çka po ju tham? Ky popull, i mirë është sa dush, i mirë është fort, po çka na duhet neve? Arsimi me u zhvillu sa ma shumë, shëndetësia me konë, se po s'ka me folë që na U bo me me Po 1974, të si sa të më kujtohet, e din edhe ti Naim, Ti nuk e di si e merri me hi, kena pas dashni ma shumë, kena pas po, vullnet për punë ma shumë, pasha shpirtin e nonë, një ka punu, dhetë kanë hongër, aj që punojke kur nervoz u bëjke. Jo. A sot punojnë aton, veç një gjysë han, se djalin gjysë, kam nuk e kam ketë ka go babës vet, ky nervozohet pa bo sen, pa të kalde, ku, ku që po të bëjka me, kanë bëjë 7 herë 4, 24, 8 herë 5. E heqim? Ha, heqim, Se ma në ku që po të bëjka me. Ja, s'ka gjë. Ja, shk. Kjo ke për nuse, po... E, e nive. Për nuse? Po, ma A ki- vogël. Është, nuse e A kena. ki na e gjilpon për reja, më së më ju hap goja lapa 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 lapa. A, a për reja për vjera? Për reja, për reja, për reja. Se A për reja, vjehrrat, për vjehrra? vjehrrat mira janë ball, pa të kallzoj drejt. Doktor, unë edhe nët nuk dija, a kina një me ngul shty me ti kështu me po. Non, a, oj, none. A qoran pak, Po, a tash- qoran pak. Po ti veç po lyp me ta ngul, çka është kjo punë? Po që? Gjithmonë në ngul se unë shqiptarët, ngul t'jena na. Doktor, ë, me thonë që jam e lodhun pak, po. Që jam në ndikim stresit pak, po. Kishe po thonë në ndikim të alkoholit, thash. "Oh, Jo, unë e s'pi. Ë, edhe që po më dhem koka pak, po. Gjeje pikën edhe... Jo pikën kjo e gjonë, doktor, a ki edhe naj pikë si t'ja ngul me ju bo flekë të kuqe? Veç në një që unë plok, Jo, jo, jo. ato se lejoj. Kanë si lejen? Merë dorën atëherë, atë pikën që e bëm pak Po, më herët. hajde. Au, Au, pak dhimë. penishe e, që... Ha? Jo, z- z- unë A ta e lëshën zoni pak atje? Nina, ta lëshën zoni pak atje? Le të ma lëshon zoni, le të bën çka dona, ma unë nuk i niva fare. A, nuk i nive Dhimbje. fare. Qysh Po, spidalin ama që analizat. fare, po. Mirë, mirë. Po, kjo do të thotë që unë kam u çliru ndërkohë Po, Kjo prej mund përdoret lodhjes, edhe për prej lodhje, stresës, për lodhje, prej pastaj stresit. po, prej stresit. Vazhdo, doktor? Po, ka mult, është multifunksionale, do të thonë ndihmon shumë. Janë disa Vrenon pika dje. pak më të veçanta, do të disa 30 apo cilat përdoren gati zakonisht, duke filluar nga kjo pika këtu që quhet du 20 apo Ma e Baugui, kreje. po. Ose ma e kreje, Po, po. se si thojmë, gjitha meridianet apo kanalet grumbullohen këtu. Që aty? Aty. Edhe E kom di e që keni shty pa ka që diçka. fëmijët kur i kur i ledhatojmë këtu ju vjen mirë, se aty e stimulojmë atë pikën. e- Doktor, A, a i veni i knaqësisë atë? qëre, kjo ka ngul për mu relaksu e ti? Jo, s'ka, A di s'ka, kur s'ka. pushon ti? Kur shkon në deti, 6 ditë. Doktor, a ki naj, naj një omë ma ngul shtë për me knu bukur mjaftov këshikës? Hajde që po ta lëshoj veni. Po, more si jo. Hajde, Kemi doktor. për gjithçka dhe ne. Sa pacientin e paske doktor? U, doktor. U, realisht, jo, na, unë Ja, ja, dhe ngu ki mangun jo. Ja, ty për s'kaj për mangun. Ja, ja, për ty një. ta ngulëm atje, në Ja, gjakë. ja, për mangun s'kaj. Eh, vi ka diti më lale, o, o kala talase. Eh, vi ka diti më lale, o tala talase. E se më ka zana më shpirto, se doja me ty. Po, hiqa, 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 hiqa se... Po ka ledhë në zhmin. Duket e bona. E lo e ta ngulin dorë, që se bona. Pe bona se shkova nalt, ja, ta. Çka të çfarë shpije të keni ju kështu këton me E, e ti çka kitash? Zi qa kam, Ku me pa ditë. tam ty? Doktor, ky ka ga pjellës vet, i ka ga babës vet. Baba i vet hënë don ka shit men. A mundesh m'ja ngul dikën që aty men që ai shet Po, miru po, për po, po, veti. që, ja, ja. Ha? Shuj se më dalë vëdrati, ik. Prit se është tu e ngu. Wallahi do le flek doktor. Djali jam, që kjesh ta ka Jam- ngul që ty. Në, Ja pa. kam me ti qit, ja kam me ti shti. Janë kofshin për me dalë flak na imi i ngjet një 100 hiç s'kishte kokon. Edhe të qashtu. Doktor piç kafe marrë që këtë gjilpaun? Ah. Ka Sa shumë shumë rëndësi, materiale, po ka edhe nga materiale. nga nga floriri, nga Nga ari, floriri? nga, nga ari mund të ketë. Jo, po po kjo unë me nuk ta është ngul floririn në të krye. Oj, Jo, no, ta- o ka dalë non. Po i A, ke po më burrin duket, të? a më kanë hapë syta shumë? Burri ushtar. Hiqa doktor, hiqa. Ta them një gjë, erdhi njëri me me gruan e tij dhe thotë, "Pse doktor nuk e jep deri këtu? Ja shikon ku e ka këtë fundin." Ku ja shtë ja ti. Ku ja shtë ja ti. A, po e në... Urdhëro. Hajde dole veç pak se Ja, dhe Naimi, ja, Hajde ja, çati pa, veç pak. Doktor, a ki naj gjilpon ja dhon djalit tam që kur shket te shtëpia për me më çu mu në deti? Mi thon, mi thon, Agës, Jo, se e kanë pasë ranin, Ha? e kanë kusherin. Kunota? Kunota e ka ranin. Hesh ma më shumë shërdhen, më lë më lë gjilpon që më ju tek tina më thon, "Në veç ti ke me shku në det." Mja kthy menin. Ja kthy menin. Po ja them, a, Ha? a ti them. Jo lem që diçka për për diçka që po bësh nervoz në pranë të. Po, Më Shiko, lë, më lë çati. gjithsesi, Po, më gjithsesi duhet me çu nanën deti. Po? Me shku ka nevojë. ja, ma çfarë, kur një hiç. Pse? Kur nona ndeti s'ka. Ja, kur. Më lë gjilpon Ja, si më baba i çfarë. vet kryet e ngrit e ka. Më lë gjilponin. Më lë gjilponin. Nona ndeti. Ja, më çfarë keni nona. Ku ja kishe Nonën ngul te deti, për pse? shembull? Zja Ti ku ja Sofi, kishe ku ja kishe ngul te për A, shembull? ma Për me pas efekt. Wallahi shqiptari po të kallzoj një Vetëm instalim këtu e ka, po ai instalim lidhet për dy pjesëve. Moj! E, K e K. Po të kallzoj drejt. E këto që Nonën me çu ndeti, le çfarë çunin ndeti nonën. Andrej, qysh po kalon? Mirë, A je të mirë, kënaq? po, A ki nevojë për natë ngulle? Apo ma unë, ma ja. Ti? Po se ti herë. None! Si vjet rrash në Dubai ka me çu. Ah, Dubai deti kemi shku. O zare doktor. Ah, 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 gam non. Rrash një muj kemi nejt. Pe Dubait kena me shku në Antali, pe Antalis, veç kejt detet. Kena me shku atje ku ka ishin bre ku është ai vendi? Maldive, Maldive. Maldive. Uhu, non, kena mu qa. Unë në Maldiva. a? Po. Ja, non, se vjet kena me kënaq. Po, po, mos e le. Doktor, Jo, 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 se, se ja, këtu është një kush. Jo. O, bo. Doktor qa shtine që aty? A ki nevojë për të ngulle ti? E se reti, halo. Ti, ti çka je don? Bravo. Ai. Kam i të Kam nevojë për asistente. Për Kështu na? që- Po. Nashta me ngull s'di. Po. Është për mos një mjas ngull për të mirë. E qëta që kam barë, kam, është mja hek me një të ngulle? Ë, është interesante se për për me heq stomakun duhet të jepen në vesh gjërat. Po të thom, Abdul është shumë interesant. E doktor, a kina gjilpon mja ngull për shembull kur dohet dikush prej frajerit ose frajeri prej femne? Mja ngull aty në ka gjilpon mi jo, ata të ngullt e kanë. Ma të të kanë të të kanë. Cilët, Çka u lidhet me fjalën ngul, ngul, ngul? Me Gjilpërat gjilpërat? vëhen. I vetmi, vënën në Ane, këti, a, që cilën- ka fjalon në vetë vënën, vënën Ti që kujt, të vënë. Zja Sofi, kujt na ja kishe vënë ti një gjilpër prej këtyne politikanëve tonë për me na ec politika mirë? Ja po të kallzoj, që ati politikani që ja vën që to, Ja vën? ai nuk shnoshet për ta prish gjilponën. Sa ata qa shpelli ta drinë. Ka E. ki felli. Na e më fal. A, po. I vetmi njeri këka që mi ardh vet edhe me ta ngul vet. E, Edhe me nga kënaqsh. Edhe me ti më parë. Faleminderit. Edhe në fund me thosh faleminderit që ma ngulje. faleminderit. Ve- Vet me shku, vet Me me falenderu. lyp, vet me ta ngul. Doktori Martun? Edhe me thon, a? Doktori Martu? Po, Doktori Martun, edhe i ka e kemi dy pas një fëmijë Ua! bukurosh peonin këtu që A, është je super i këtë- talentum. Si, si, E si, që e si, kemi në kemi publik. atje. Ja A, ku është gruaja? ulur atje. Po, po, O, po. më fal, zonja ta ka ngul. Doktor, sa që të Ja, se ja, që më se kam edhe diçka, diçka të veçantë. Doktori ka më ul, po unë e kam Doktor, befasu. ulu. Para deres na ka vini rrushe, O, para deres na ka vini rrushe, o. Dile shifni mos po vjen ai kushe, o. Dile shifni mos po vjen ai kushe, o. A, e. Prit, prit, prit. E, e kam diçka të veçantë, Sofi, dëgjoje këtë edhe. Ë, doktori, me doktorin kemi muziku bashkë për vite të tëra. Edhe bilem, ë, kënga në Muzeun Historik që në atë kohë është bërë hit i madh, doktori e ka ë, përcjell, aranzhu, unë e kam këndu në ato vite, edhe doktor, kjo është befasia që ta kam sjell, kam dëshirë që Faleminderit shumë. ta këndojmë veç Edhe na një- imi dim me ta ngula, pse? Kam dëshirë ta këndojmë një strofë bashk. Ë mikrofonin ë mos prito. Shkëlqes, hape. Vetëm duhet ta rregullojmë, a ka mundësi pak? Po. Po, patjetër. Me akordu. A, a të kanë plak qita tu e akordu kështu? Po, qita vallahi vishin nuk. Unë pranë të dej shtunë nuk më ishin me me rregullu e qa me po. Mirë. Ej, në muzeun historik një herë shkova me një mik me bilbilin këngataren o dervishaqen o Kosovare ja koburja e Boletinit vesh me zër me gryp florinit Paska ardho në Tiran pranë herojve të tokës nane. Wow! Doktor, thot që të. Inshallah jeta të shkon me të ngulne. Faleminderit shumë. Inshallah ki punë me të vëne. Me të vëne. Se Naimi ka fjalën e vet, me të vëne. Naimi nuk thot ngulne. Edhe Edhe kur t'ja ngul dikush i thot ma ke vënë. Faleminderit shumë. Andrea, shëndet të lutim. Doktor, Peshike. Shëndet. Naim, i kena të musafira bën. Ah. Që shtë duhet me marrë dorë, me dyjat, me po, kre. A për shtatë se kena të musafir me marrë? Ani merre, edhe Merre, merre dhe qito. Edhe përgatit me musafir se të në mënyrë shkojmë. Hajde. A me njëherë për kena me humara? Po. Hajde, pa vënë, të knaqim Ani bonë. çfarë? Wow! Momente të bukura, E, po, këndshme. e, do do të vazhdojmë të jemi bashkë akoma me ë, po ngjarje të këtilla sikur me ë, me neve shqiptarëve që e ke pas. Kështu në përbot, në i rast interesant që të ka bë me mbajt mend ose me Po, po, kur kam qenë në Kinë e kisha kishmi për detyrë për t'i bërë masazh të kokës, apo sepse e, Kinë se lirohet edhe lirohet për një, një 48 orë dhimbja e kokës, jo duhet të bësh masazh. Mirë, po nuk dija anglisht i them a, a e dëgjove kërsimin, apo kërsitmen e kokës, se Po. ishte në fund duhet bëhet një tërheqje për ta për ta dëgjuar atë zhurmën. Edhe ja kam bërë një do you listen kërst, nuk di tash më thonë. A dëgjove? Ë, se keni qenë gjithandej edhe me brazilian edhe me amerikan Po, po. edhe me e përvoja interesante. Ë, shtetet perëndimore e aplikojnë? Pa tjetër, Akademia Është Evropiane e zhvilluar, Akupunkturës është- është në München, të, në Munich të Gjermanisë, mirë po çdo vend i botës ka shoqatën e akupunkturologëve. Ë, Ekziston edhe shoqata apo federata botërore e akupunkturës që janë të përfshira të gjitha shtetet aty. Ajo është me seli në Peking, ku edhe unë jam antar i asaj shoqate. Jeni antar? Po, federatës botërore, mirë po ë, në Amerikë gjithsesi a, ë, kanë shijuar ta quaj këtë metodë një numër i madh e amerikanëve mund të thuhet 50-60% të popullatës, sepse është shumë e përhapur, mirë po edhe yjet dhe ekstrada ta quaj edhe muzikore e përdor ta quaj akupunkturën si mjet për dobësim, siç është për shembull ose për mrekulli, bukuri, si duhet estetik. E, Kim Mirë, Kardashian. estetik se me njëherë si u përmend tek e, Estetika, po, te u estetika e aktivizum. çova dorën me Andrena, njëherë. a pe dëgjon me vëmendje se duhet ë, Po, pa tjetër. Trajtimi për për dobësim, që është Po. shumë pikë e dobët për shumë femra. Pastaj, sa po kemi hyrë në pranverë, krejt jena tu mendu plazh qysh kena më dok. E, këtu akupunktura jep një, ta quaj një, një sukses jashtëzakonisht të madh duke e stimuluar vetëm laprën e veshit. Nuk ka nevojë, ka mundësi edhe lokal të ndim- ndihmohet, mirë po në laprën e Që do veshit të thotë? gje- gjendet qendra.